Qeverisë si është bërë qartë nga Komiteti Asamblisë Parlamentare, nga grupet politike kryesore në Asamble Parlamentare që përfaqësojnë parlamentet e shteteve anëtare, nga shtetet e kuintit që ne duhet të zgjedhim ndërmjet dy opsioneve. Të zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese e të na mundësohet ecja tutje me qëllim antarësimin në Këshillë të Evropës këtë vit, apo heqjen e çështjes Kosovës nga agjenda e antarësimit dhe rrjedhimisht heqjen dorë nga një qëllim demokratik e shtetë ndërtues si Republikës Sonë. E provuam me datën 5 mars për herë të fundit që ta shtyje miratimin e opinionit për antarësim në komitetin fjallë, por pa sukses. U bindëm që duhet të zgjedhim njërin opsion, nuk ka një zgjedhje të tretë. Si Kryeministri i Republikës Kosovës, nuk na pëlqen ai vendim i çuditshëm e i padrejtë, e ndërkohë ka edhe procese tjera gjyqësore pezull për këtë çështje, teksa ne si qeveri nuk kemi më mjete legale e juridike për ta anulluar vendimin e gjykatës kushtetuese. Nuk do e ndryshoj qëndrimin ndaj këti vendimi të dëmshëm asnjëherë. Në anën tjetër, nuk ka dyshim që antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës do të ishte jo vetëm fitore historike, por edhe një hap gjigant për Republikën tonë drejt njohjes së peshës evropiane që mundëson antarësimin në NATO dhe në Bashkimin Evropian për Kosovën e Pavarur. Në ushtrimin e gjykimit për këtë çështje jam prirë nga arsye e shëndoshme. Askush nuk ka të drejtë t'ia ndalë Republikës Kosovës të drejtën për qenë shtet i barabartë me çdo shtet tjetër të kontinentit tonë. Askush nuk ka të drejtë t'ia humbasë qytetarëve të Republikës të drejtën që të ndjehen qytetarë evropian duke pasur të drejtën për t'u çosë gjykatës evropiane për drejtat njeriut e dhjetra mekanizmave të tjerë që përbëjnë makinerinë demokratike panevropiane të Këshillit të Evropës. Por në këtë muaj, në ditën ndërkombëtare të grave, pak pas mesnatës, një grua nga rrotë e komunitetit sërbë në Kosovë, që bartë pozitë të lartë drejtuese në nivelin komunal, në një komunë me shumicë sërbe, u bë cak i elementeve e grupeve kriminale. Natasha Tomanić, nën kryetarja e komunës së Zveçanit, 8 marsin e nisi me lajmin se pronës së saj private i është vënë zjarri. Provat e grumbulluara nga ekzaminimi i vendit të ngjarjes flasin për zjarrvënje të qëllimshme. Dëmi financiar llogaritet të jetë rreth 40.000 euro. Por qëllimi i sulmit nuk ishte financiar, sado që dëmi do të jetë barë. Friksimi dhe terrori ishin synimet ndaj nën kryetares Tomanić dhe të gjithë sërbëve të Kosovës, veçanërisht në veri të vendit, të cilët duan integrimin në institucionet dhe shoqërinë e Kosovës, sepse ashtu mirëqenia e tyre është më e mirë. E megjithatë, pavarësisht se bëhet fjalë për një grua nga komuniteti sërb në Kosovë që bartë pozitë zyrtare në institucionet publike të vendit tonë, heshtja e komunitetit ndërkombëtar edhe 5 ditë pas sulmit sa vjen e bëhet më shurdhuese. Një heshtje e tillë është sa dekurajuese, aq edhe inkurajuese. Dekurajuese për njërën palë, viktimen, inkurajuese për palën tjetër, agresorin. Sepse sulmi ndaj nënkryetarës së Zveçanit Tomanić nuk ndodhi në vakum.